Guvernatori Genceko ka komentuar vendimet që janë marrë pas mbledhjes së Këshillit Bikqyrës të Bankës së Shqipërisë. Në lidhje me temën më aktuale për xhepat e qytetarëve, ajo e rritjes së çmimeve, Seku shpreh se ajo do të jetë kalimtare, por një rrezik për rimëkëmbjen ekonomike, ndërkohë që në parashikimet e bankës çmimet pritet të stabilizohen fillimin e vitit të ardhshëm. Çmimet e lëndëve të para, të ushqimeve dhe të produkteve energjetike kanë njohur një rritje të shpejtë gjatë muajve të fundit. Kjo rritje ka pasqyruar si rimëkëmbjen e kërkesës botërore, ashtu dhe vështirësitë që ka pasur rikthimi i ofertës në nivelet e para krizës. Ky ndikim pritet të jetë kalimtar, por ai përbën një faktor rreziku për nivelin e inflacionit dhe potencialisht për shpejtësinë e rimbëkëmjes ekonomike në vend. Qeveri mbikëqyrës mbetet i gatshëm të rishikojë qëndrimin e politikës monetare, duke u kujdesur që ajo të jetë gjithnjë në përputhje me objektivin tonë të inflacionit. Guvernatori Mtej ka komentuar edhe nivelin e punësimit në vend duke konsideruar ende të dobët. Pavarësisht tendencave përmirësuese, punësimi vijon të jetë më i ulët dhe shkalla e papunësisë më e lartë se nivelet e para pandemisë. Kthimi i ekonomisë në punësim të plot duket se kërkon më shumë kohë dhe mbështetje të vazhduar me stimuj makroekonomik. Guvernatori u shpreh se rritja ekonomike në Shqipëri sipas parashikimeve të bankës pritet të jetë në nivelin 7-8%, afërsisht i njëjti edhe me parashikimet e bankës botërore. Kjo rritje ekonomike pasqyron një nga më të fortat në rajonin e Ballkanit Perëndimor.